Qysh ndodh, a po kupton, nuk po di. Që jam këtu edhe nëse këtu nuk dim, në fund edhe jashtë bota vazhdon, a po kupton, kena me marrë vesh jashtë, nëse këtu nuk dihet çka është puna. Unë besoj se kjo periudhë tani do ketë shumë gjëra të papritura. Qajo është? Nuk dim as a jem deri në fund këtu. Po. Edhe 2 javë, nashta dalim edhe pak ditë. Qa... Është shumë e vërtet. Gjesi kërkush s'i kish pri që del. Edhe dul. Kur nuk kisha besu që del. Që tash, që ka najsan, kur? E pse ti a ki naj, a po sheh diçka ma kjarë, a kishe dash najsan, a që po thu 2 javë me neve kështu? Sfida më e madhe ka qenë nëse mund të të besoj. Kupton? Po tash ti mu nuk beson, apo? Po. Po. Po, nga shumë gjëra. Qa janë shumë? Ku s'mun mun, a ka najsan që s'më beson, a? Jo, mund të të besoj nga shumë gjëra që ke bërë. Kupton, do më thonë, kemi krijuar një lloj besimi me njëri tjetrin. Po, problemi më i madh me mua ka qenë nëse mund të të besoj për diçka. Se nuk e di nëse është iluzion ose vërtet je dikush që mund të të besoj ose tamam të hap zemrën time ose tamam të jem tamam me ty. Edhe tani më duket se e kam më të qartë edhe më, po, jam më e qetë me gjithë situatën. Me ne. A beson që jam qiky njeri këtu edhe jashtë? Hmm? A beson që jam qiky njeri këtu edhe jashtë? 100% asnjëri nga ne nuk është 100% njësoj këtu me jashtë, sepse nuk janë rrethana normale. Po besoj se përqindja më e madhe po. E mendoj krejt tjetër njeri? Po tani dole, nëse dole, nëse Qa kishe bo? Asgjë. A kishe pranua? Jo. Ajo. Nëse bëje gjëra që s'më pëlqen mua, jo. Okej. A beson që jam qështu që jam ajo? Po. Edhe unë për ty besojmë që nuk ndryshon jashtë. Përkundrazi, jashtë jam shumë e dashur edhe shumë e qeshur, me thënë vërtetën. Shumë, shumë e qeshur, shumë e dashur. Se sa jam këtu brenda. Nuk e di tash. Një gjë nuk i dihet që është bëhet tash. Që na 2 javë. Të është luftë. Sa po të dalim nga kjo derë? Nga kjo ashtu kështu sot pramten. Mas, unë të mas projmet atu kam. Kina mu një me krejt. Diçka që mos e harroj. Unë e di shumë mirë që ti ke patur një frikë për mua. Edhe më ke shprehur disa herë. Edhe më ke thënë që unë pres që ti të shprehesh sa më shumë me mua, që unë të jem e sigurt, edhe në fund që unë do të ta ngul. Aha, po, ajo ka, shaka. Jo, se ke thënë në mënyra të ndryshme. Po, nuk besoj ashtu, nuk. Po, sepse e ke kthyer në situatë të ndryshme. Besoj, nuk besoj, ajo ka, hajgaro, ka shaka. 100%, nuk besoj, besom. Nuk besoj që këtë unë e shprejna, mu shpreje me tha, kam kështu, kështu, që ti ma ngul. Nuk besoj. Veç kum bo hajgaro. Nuk është që besoj ashtu. Besom, nëse kisha besu ashtu, nuk kisha fol me ty. Se me dit, une, a që me menu në qacan, a ti me menu qacan për mu, ti nuk ishe naj me mu. Me dit që kur të kryet, a kur të shprej, une e pëlqim që ta kthej keq.